kështu atlet. Kemi protest. Për çka? Por qeft karamelit, vllaçko. Edhe një me kështë e menu një sen. Këta djemë që punojnë në pumë benzinës të. Kur djena i vokti me orë mi qitë vetë benzin kjerit. A i fluturojnë këta djemë të ajo? Këtë lë kompania më të e ka sistem me qitë kjerit naftë vetë. Edhe veç që ka shtu punëtort, po lejkë të mua betë e ka zëmë ka jakë një mësy. Kena organizu protest para qeverisë. Që që të ke frukë për birë? Eksperiment social. Qasë e vlaçko? Se këta po dollin vlaçko mi promovu vlerat e tyne. Edhe na po dollim mi promovu vlerat tona. Po çfarë vlera keni jo? Mu martu, me nejtë strejt, me bo fmi. E ju po dillin protest për faktin që do një mu martu e me bo fmija? Po kur ata dollin parade dhe bojnë protest pëse mës me dollin edhe na. Mi bo thirje njërzimit për mu martu, me bo fmi. Uja, keni huq, ata nuk dalin protest, ajo është parat e krenaris. Aty njerëzit dalin me tërgu hapë të asë mbështetje. Aha. Ula, qëko edhe natë njëjtin senin ato e bo. Përë nuk kërkën heq. Edhe unë jam virë si dondëra, a peshini? Kjo është nusë jam i mërë si bëjler, shëndi kam i materlet. Po sa më të birë më të shiko? A dini qa është një senë djemë? Na, nofti që të më kjerit, po s'kena të cenë gjepë mëre. Hip, hip, bune, bune kishe t'ka nërë fëmija, jeshtë të zane, o ka dënë me dollë. Bë panik. Oh! Qashtu? Oh! Hajde, qëli rrugë, bre, hej! Alo! Oh! Qëli rrugë! Oh! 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 Që e të bëbë lëbir? Me flotit t'i pjeshkën. Doni, shumë bukur po dukesh. Ta e ndirët. Ke blerë këtë fustana, po e ke qepur enkas për trupin tëndë? Me roba qepse. Shumë bukur po dukesh. Ta e ndirët. Po shkëllqen. Ta e ndirët. Gidja! Një dhëndër i vërtet. Po, dhëndër narkoman. Ah, la. E do me thonë, koja nonën dhëndër narkoman me pos. Narkodiler, sen zbyn, të lashet bën. Qia e dhëndërin e nonës. O, me se mprek në epizod fundit. Pa, mirë. Da, atëre. Mirë, koncentrim. Të kthejemi, të koncentrojemi, të flasim për atë edhe për shka jemi në vjedhë. Dakord. Atëre, ne udhëheqja e nën tokës. Ne masonet e epirit. Jemi mbledhur për të kthyer botën ashtu siç do donin edhe baballarët tan. Bravo, Gigi. Pra ju do të dilni në protest. Disa prej jush në shtabe nuk do të kthehen, më, por ju do të dilni për ta treguar fytyrën e vërtet, për ta dhënë mesazhin e madh. Në rregull, edhe një herë. Ne nuk është se kundështojmë grupacionet e tjera, ne i pranojmë të gjithashtu si që janë, dakord? Nuk talemi me ta, nuk bulizojmë me ta, por ne do të dalim. Dakord, në fakt ju do të dilni, se unë kam për ta përcjellur formulanishin, Gigja. Është një gare marë, dakord? Pra ju do të dilni në protest për të mbështetur apo promovuar vlerat klasike të homo sapiensave. Pirë, kjo s'ka nevojë, reku. Atëre doni shumë bukur për dukur. Fandere, thok. Shumë bukur. Këta vetëm pak të lutem. Vetëm që të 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 pak. Qura? Mondesh të si duar. Qo pak. Qere që kom marë, qere. Të farë shi e kom. Ullu. Njaftushëm. Qenë ka vërtet e bërë si nga një copë. Si e paprekur. Ta vëmë për trupin tëndë. Nuk dalot fare se ku është i qepur. Ku e qepe? Ku e bëre? Tesa fashion në stream. Kush është ajo? Nona atletit, do frëku. O, paske nënën talentua leti. Përshëndit janë nënë. Êshtë. A, pa. Po mirë, ke bokserica për fundi, apo i ke teleshuara, kështë në ledinë? Se diti me se nona atletit të më ka vejshë, ajme shti ke dur. E, shumë, të ljo. Me leti e shë. Gjitë, më zbërë, më sotar. Atere, pra, ju do të dilni në protest, pa që tjetën e gjatë. A i ki një 3 euro me bli në iPhone se zhek? Kam, por nuk duat të tija. Dakord? Uria, etja janë egoizëm. Ne jemi për ta luftuar egoizmin. Një masoni i vërtet nuk ka probleme të tila. Kaq.
E kur u bënëm mason afra, nuk e di vëlla. Gjithmonë kemi qenë leti, por sot tua kumtova lajmi. Atëherë ju shkoft të mbar. Shqipim. Zhek bet qi arapt. Mosa pali dhe bebir me dalë qështë të qysh me qëtë fëstana për qëta. Mirë, që ma si jena edhe ma sën tash garancia nënën vjen na i sen ma e ma dhe në na i qilësit. Se le zhështë, mishë pare se me shku petërili një, po të po me gjemës. Ama filterin. Fladitu tash, fladitu. A, lezet, a? Në zatë mirë. Sa protesta dhe sot i keni organizu? Subhanallah, Allah shkët pas kanë dyshu zonë shumë. Pa merak, sa protesta dhe sot i keni organizu? Një pes. Rezultate? Rezultate, më skibe një 3 euro për cigare, vlo. Qka jënë mason? Ti. Legjenda jeni. Na, ves përdojna me dalë me thirë, sta njerë se kam probleme me gjini, mi u bo thire që mu lidhë djemë dhe vajza, dhe në djemë me shika me zvete edhe me bo fmi. Ka vla s'ku ma qimë në mund që këtë fëstana. A keni përkraje prej dikujt? Ku vla s'ku që të pas t'ka po zoni? Qështë edhe njerë falë? A keni përkraje prej dikujt? Pe mason a vëlloj që të na tha fruki. Qka jënë mason? Mason t'jenë një farë firme, organizate, të dyqysh një farë furre e madhe, s'di. Perfekt. Nga që të sanë? Domate, edhe speca, me patate, domate, su gjukvo, qaj në zetë. Domate, futja port, mos djerë mare, futja port, daja ytë. Daja jetë, po shetë vo, domate. Si ja, gëpta. Zdi pësa lash muzike, se fërdi më kone talentum, bo. Rëpë të kështë që dorsë të nësi vetë, tani që shenë shu ka kao. Pësa e muaj shetë dorën? Muni ma shtë akustik. Perfekt. E pes du listimi. Pe moj ka me nxez edin, pe moj ka 2-13 minuta e pëmshën ai efekti sepia. Ma që nëjë mas 2-13 minuta pëmshën krejt. Hajdi, urna, nisja. Qka e një ka doni me bosën? Qëtë gjina ka dojna më mblit si komunitet edhe me shku para qeveris e me bojthirje për Kosovën, do me thonë, mu lidh me u martu njerëzia, me zveti. A më njerëzia martohen, pa ju bojthirje ju? Jo, po, pedia, bëdin, po, mu pëm ka pëjtu ta, më s'pëdol dikush anë i gardit, adin, e të në mi thirë që mu martu buri gru, adin, si qene, që më s'pënahu shumë a veti. Më pas kam shumë forta si aparatet në kazin. Okej, a jemi gati? A jena në gati? Ju e jeni gati. Në jena, ju e jeni gati. A jena ketë gati? Që paska ndryshu brezoni, ha? A nështam paska rogë më farta s'piti. Okej. Qërë që të sen? A pe? Perfekt. Nëli, nëli, nëli mu, hajt, nëli. Qa ke qa e qonë të birë? O, cëkan, kina me që të shtize, hajde. E protesta? Kina pun pre një herë? O, birë, në e në dilera, o, birë. Birë, une me të në ta bari nuk rrinë kërë. O, një birë që të dele dhe këta u shbe? Qush, mëne më këthin shbe 600 km largë shpis, rëpë tja u shifësha.
Po prandaj po them, ktheho. Po pra. Sa mori ne kosht presht. O bir. Presht. Na le bir se se katër sahat jam me kët fustan nuk sa me kët këto mundë të nejtë dhe s'po mjetë zoni ti për 4 kila bore pa anë mund. Gjërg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 jër
Çileceğim, çileceğim, çileceğim bir. Kur Në pes kanal një policë femër. O, dhuj që kena dashëm, dhuj që kena dashëm. Okej. Mirë dita. Mirë dita. Dokumentat e identifikimit ju lutam. A, dhe me në shu zemra be që jam motrën. Nismi për protest, përfundojnë anë Dubrov. Trasha loqë, letër njëftimin. O, po shakon këm, nuk këm letër njëftim. Ledhëm që më borgë 40 vjetë, s'këm që a bëj. Bale, ja. Jo. E ty mi? Tymin, jena të shku me një darsëm, jena të provu fitilat e lamës. Do t'i kalim fitilat e lamës, atë jena të e provu. Kush po martohat? Me që dosin tem. Wow, sa cute, urime! Fajm derit. Po më vjen mirë që një rast e i dytë në Kosovë si qeft me martes një të zgjini. Fajm derit. Vëllajnë, bëllë të rëkim edhe na. Po që me bo? S'pëna përkrajnë, heq. Qësojnë anë lidhje, halo kur kësh një legend me ujtë fëtëft e komë që ma prune. S'pas në qare pa e bo një fëtëm. Apo delni? E, hajti. Dolim, birë. Hajde puth në ju në prapa vi. Hajde të puth në mo? Më spina pak felit. Puth nëse ju ngrej i zhak deri në stacion. Hajde. Birë. Birë. E vic, adin puthëm smok se mos pete pronë. Êshtë, është e birja, birja, ja pe hinë si burra tja eqë. Po thua? Hajde. O e puthi pashara. O. Wow, bravo, qipti ma i mirë në botë. Hajde ta isha dhe një foto tjetër, afro në pak ma shumë. Jo, që po hina në malë krej, që ti po të shuena dhe në fund. Të na drogë në kërë dhe dënë me mshit me anti mu. Kur gjo nuk jena në... me veti. Qele bagajën? Një një t'lirë. A e në t'lirë? Po. A më nëshme fshi që të fëtë më falë? E, të më rejtë farë fshimit fëtë, se për ju qajnë stacion, për ju arrestaj. Hajde! Ja ka pa telefonin, birë. Le qeni, birë, shumë. Narko edhe... Ajtut! Kushtë një bulla? O, nështë është port garantë qëtë? O, që kjo? A që? Që kjo? Ku gjuj. Pip. No, porta ku gjua. A, brava, birë, legendi, ha. A përshë e birë? A përshë që dhe që të nga nështi rrugëve të kësia, birë? Ja shë hojnë nga njerë hajnisa, a përshë? Bëhen nga njerë me vjenë. Shë pështëm? Edhe? Protest! A keni paralajmëru protestën? Jo. Mu një lidhesh? Ja, nuk u zojnë, mirë. Posh, zotin, kush organizon protestën ora 9 në mbrëmje? Shuj. Ftojmë qytetarët e Republikës të Kosovës që të rinë strejt, të martohen edhe të kryejnë familje. Mos bini pre e provokimeve të shërbimeve sekrete të huaja. Na vendosin për këtë vend, edhe na kemë drejta. Bravo, pra e ki që mua, nëjsh. A jetë zë më birë? A jetë zë më birë? Jetë zë më birë se si jem na që mu nëndrojmë këtë venë, o birë, pa sharëpt. Por shtatu dhe mbjetë o birë, mojnë me nësë sa. Qëra? Bravo, të lumë. A jetë zë be shimin shtator? Shimin shtator, birë. Hajde, birë. Qëmë? Hajde. Ndjem, si pos dhe informotave, në shtatorën e mëj me dikë. Shrolla për gjenet, birë, që me bo. Hajde, shimi. Shimi shtator që e gjallë, birë. Hajde, qau, birë.
tum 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 tum